Deputeti socialist Alqi Blaku padit penalisht nga demokratët në SPAK për çështjen e inceneratorëve. Antari Komisionit Hetimor, Lefter Gështenja, tha se Blaku në pozitat e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit favorizoi inceneratorin e Tiranës. Zoti Blaku ka qenë sekretar në Ministrinë e Mjedisit, një i afërmi zotit Blaku rezulton të jetë i punësuar në një kompani koncesionare, ndërkohë që zoti Blaku ka qenë person numër 2, person përgjegjës numër 2, sekretari përgjegjës në Ministrinë e Mjedisit. Gjithashtu edhe si person përgjegjës, kur ai ka qenë në krye të akumit. Pyetja e përsëritur e demokratëve është se në cilin krah do të jenë shqiptarët. Afera është e madhe, kjo është prova më e qartë për drejtësinë. Çdo shqiptar duhet të pyes veten, në cilën anë dëshiron të jetë? Në anën e korrupsionit, në anën e hajdutëve, apo në anën e njerëzve që e kundërshtuan atë me qëndrime të forta pa u dorëzuar kurrë? Blaku është zyrtari i tretë që paditet në SPAK pas kryebashkiakëve të Tiranës dhe Durrësit, Erjon Veliaj dhe Emirjana Sako. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.